konferenca në parlamentin italian mbështet lirinë dhe rezistencën në Iran për paqen dhe sigurinë globale. Të njëjtën 9 maj, një konferencë titulluar Mbështetje për lirinë dhe rezistencën në Iran për paqen dhe sigurinë globale u mbajt në sallën e stampa të parlamentit italian. Konferenca paraqiti një deklaratë të miratuar nga shumica e parlamenteve italian, nga parti të ndryshme në mbështetje të rezistencës iraniane dhe kryengritjes popullore brenda Iranit. Gjatë konferencës, ligjvënësit italian përfshirë: Se la leadership femminile nella resistenza iraniana è una realtà, se la presidente del Consiglio nazionale della resistenza iraniana è una donna, la signora Mariam Rajavi. Naike Gruppioni, antare e Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Italian. Ma chiuderlo anche come senso di giustizia nei confronti di un grave. Senatoria Giulio Maria Terzi, ish ministrja italiane e Punëve të Jashtme. Emanuele Pezzolo, antare i Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Italian. Dhe Elisabetta Zamparuti, ish deputet dhe një themelues i fondacionit Mos hiqni dorë nga Kaini, mbajti fjalime. Në një mesazh video, zonja Mariam Rajavi, presidenti i zgjedhur i Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, theksoi se ndërsa regjimi në Iran intensifikon ekzekutimet shtyp-shtypjen dhe zbaton belilen e detyrueshme, shumica e parlamenteve italian qëndrojnë për krah iranianëve njerëz. Parlamentarët e tjerë italian shprehen mbështetje të fortë për rezistencën iraniane, duke theksuar rëndësinë e lirisë, demokracisë, të drejtave të njeriut dhe planit prej 10 pikësh të propozuar nga zonja Mariam Rajavi.